Disona të përshëndes, ja pra, është moment që ne të raportojmë për mjek të cilët vinë në Shqipëri dhe jo për mjek shqiptar që largohen nga Shqipëria. Kush është kjo mjeke, nga cili vend ka ardhur dhe çfarë bën në Elbasan? Ju përshëndes, bëhet fjalë për shtetasen italiane Amalia Safilano, nëse shqiptar saktësisht ndje emrin e saj, e cila ka disa muaj tashmë që ka zgjedhur qytetin e Elbasanit. Jo vetëm për të punuar, por gjithashtu edhe për të jetuar. Tashmë, ajo duket të shbërë pjesë e komunitetit Elbasanas, jo vetëm për shkak të lidhjeve dhe marrëdhënieve me pacientët që trajton, por gjithashtu edhe për shkak të bashkëjetesës me qytetarët Elbasanas. Ajo ka shkuar në fakt se në Shqipëri ka gjetur gjithashtu standarde mjekësore të njëjta me ato të shtetit fshinjë të Italisë dhe kjo ka bërë në fakt që ajo të merrte vendimin e rëndësishëm që të zhvendosej në qytetin e Elbasanit, jo vetëm për të ushtruar profesionin e saj si mjeke endokrinologe dhe gjithashtu me specializim në fushën e estetikës, por që gjithashtu të jetonte në këtë qytet. Ka zgjedhur Elbasanin pasi siç thot ajo ka pasur më herët një kontakt me një tjetër mjek në qytetin e Elbasanit, i cili duket se rastësisht në një kohë kur ata kanë diskutuar së bashku, e ka ftuar për një vizitë miqësore në qytetin e Elbasanit dhe kur mjekja italiane ka ardhur në Elbasan, është njohur me klinikat dhe shërbimin shëndetësor në qytetin e Elbasanit, ka parë të njëjtin nivel si në shtetin fshinjë të Italisë dhe menjëherë ajo ka marrë në fakt një ofertë të pune për të punuar në një prej klinikave në Elbasan, një ofertë të cilën ajo e ka pranuar. Dhe në fakt të përfitojmë nga rasti të transmetojmë fjalën e mjekes të cila bën me dije se qytetar qoftë Elbasanit apo shqiptar të cilët mund të kenë nevoj për ndihmë mjekësore, nuk është nevoja që tashmë të urrëtojnë drejt të vendeve të bashkimit Europian apo në rasti se Europa ka ardhur tek ne tani më. E ndjekim intervistën e saj. Këtu ka shumë qendra shëndetësore private dhe shumë qytetarë shqiptarë vinë në Itali për të marrë kujdes mjekësor, sepse besoi kanë një mbështetje. Arrin të bëjnë disa gjëra duke mos paguar asgjë. Unë kam ardhur sepse gjendem shumë mirë këtu. Kam gjetur një mënyrë bashkëpunimi me titullarin e kësaj klinike që më ka pëlqyer. Më pëlqeu mënyra se si është konceptuar puna në klinikën ku punoj dhe prandaj vendosa që të vij. Jo vetëm për përfitim ekonomik, por edhe për përmirësim profesional. Tashmë u bën 5 muaj, fillimisht erdha me disa kolegë italian kur u bë inaugurimi i klinikës. Aty u prezantua me drejtuesit e klinikës dhe në shtator vendosëm që të fillojmë bashkëpunimin. Shoh që ka shumë vullnet nga të gjithë për të rritur performancën, por gjithashtu edhe për të avancuar me teknologjinë. Këtë e kam vënë re dhe më ka pëlqyer shumë. Vullneti dhe dëshira këtu më pëlqen shumë, sa i takon teknologjisë që kemi të disponueshme. Këtu unë jam shumë e kënaqur sepse kam gjithçka të nevojshme sa i takon endokrinologjisë. Për sa i takon mjekësisë së tike, le të themi se ka pak vështirësi, pasi shumë produkte këtu nuk gjenden, ndaj shpesh sjell nga Italia. Edisona, unë të falenderoj shumë për këtë raportim të drejtë për drejtë për intervistën që ke realizuar me mjekin italian, faleminderit.